Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Unë besoj në Perëndinë, Atin e plotfuqishëm, Krijuesin e qiellit dhe të tokës. Unë besoj në Jezu Krishtin, Birin e Tij të vetëm, Zotin tonë, i cili u ngjiz nga Fryma e Shenjtë, lindi nga Virgjëresha Mari, vuajti nën Ponc Pilatin, u kryqëzua, vdiq dhe u varros, zbriti në ferr, ditën e tretë ai u ringjall, u ngjit në qiell, është ulur në të djathtën e Atit dhe do të vijë për të gjykuar të gjallët dhe të vdekurit. Unë besoj në Frymën e Shenjtë, në Kishën e Shenjtë Katolike, në kungimin e shenjtorëve, në faljen e mëkateve, në ringjalljen e trupit dhe në jetën e përjetshme. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të biem në tundim, por na liro nga e keqja. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nënë e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nënë e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O mbretëreshë e Ruzares së Shenjtë, o Zoja e Pompeit, unë që kam ndier fuqinë e ndërmjetësimit tënd, vij sërish tek ti për të falënderuar me gjithë shpirt. Edhe pse nuk kam marrë ende të gjithë hiret që të kam kërkuar, unë të falënderoj, o nënë plot mëshirë, sepse jam i sigurt se ti gjithmonë më dëgjon. Unë do të shpall gjithmonë si shpëtimin tim, shpresën time dhe jetën time. O Zoja ime e dashur, prano falënderimin tim dhe forco besimin tim, që unë të lutem çdo ditë me Ruzaren e Shenjtë, derisa të arrij të të shoh në qiell, së bashku me Birin tënd Jezus. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim e ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.